Ndodhemi tek leqet e Hokit, rrugës për në fshatin e bukur të Lëpushës. Atje do të shkojmë për një aventur të veçantë me Ad Gabrielin, i cili nuk është një prit i zakonshëm. Ai udhëton shumë. Sot ai do na marrë me vete në një prej aventurave të tij, për të parë më nga afër se sa e vështirë është për të dhe por aq edhe e bukur për të shkuar në një destinacion. Ad Gabriel, sa e shpesht është për ty të udhëtosh në për këto terrene të vështira? Këtë rrugë që po bëjmë sot e bëjmë shumë shpesh. E bëjmë edhe për motive fetare, për festat e ndryshme dhe të dielave që shkojnë për të celebrimeshën, por Lëpusha dhe Kelmendi është një pjesë e pandashme e jetës time, pasi që jam dashamir i madh i Alpeve, kështu që e kaloj një pjesë të mirë këtë rrugën, këto rrugë time. A mendon që do jetë lehtë për neve t'ju ndjekim nga pas në këtë aventurë? Besoj se do t'ja dalim. Nisim? Patjetër. Të nisim aventurën tonë së bashku me Ad Gabrieli. Ad, ku po shkojmë tani? Tash jemi këtu në Lëpush, ashtu si kemi premtu. Bëhet fjalë për ngjitjen e majën e Trojanit. Çanta është e domosdoshme në këto raste, përpos gjonave që janë të domosdoshme për alpinizëm, ke çantë për dorë edhe për gjona tjera të cilat më duhen për mesh. Prit. Opa. Nuk mund është shpejt me kalu, duhet me kujdes. Atun për pak qaste dhe ishte goxha e vështirë. Si e dilni që e bëni shpesh këto aventura? Është hera parë ndoshta që ke këtë eksperiencë në borë në këtë nivel, por herën e dytë e tretën pastaj e mësosh edhe e kërkon e trupi, e kërkon mendja, e kërkon zemra, shpirti. Kështu që edhe për ne, hera parë ka qenë me shumë vështirësi dhe me shumë sfida. Por, edhe Ad Gabrieli, pavarësisht eksperiencës së gjatë në eksplorimin e maleve, ka pasur momente që e ka gjetur veten ngushtë. Një moment dimror, ishte në festën e Shenë Sebastianit në Tropoj, pikërisht në fshatin Cura i Epërm. Kemi shku atje për të celebru festën dhe meshen, por moti ka qenë me reshit mëdhaja shiu, nga shiu është ndru në borë, e projet e mëdhaja të vërshushme që ishin ato zona kanë qenë vështira me u kalu, sepse ishte rrezik me të marrë ujtë, me veti me të hedhë ngërmina rrëth 300-400 metra. Ja, ne ismu më shku, këne jo. Kështu është. Hesë t'i gjurë më vetë mija. I dashru me natyren, jam përthuj se tash 20 vite. Pasioni i ti për malet dhe udhëtimet nuk ka kaluar pa u paragjykuar. Ta më nërojnë se një meshtarë duhet me qenë vetëm në kishë, në borën e kishës. Ajo është geografia dhe vendi ku duhet gjindet një meshtarë. Por nëse shfletojmë historinë e popullit tonë, atëherë shohim se meshtarët tonë kanë qenë të parë alpinista. Ai ka shënuar një rekord në alpinizëm edhe jashtë Trojeve shqiptare. Ka ngjitur majën e malit Kilimanjaro. Jam prifti ndoshta i parë që janë ngjitë në Kilimanjaro nga Troje shqiptare. Aty kam dasht me matë vetën, me pa sa kam forcë. Sa mund tjetë dëbora këtu atë? 30 cm. Ju e keni bërë në njëherë këto rrugëtim dhe 1 metër e gjysëm dëborë? Po, edhe deri në 3 metër. Kujdes. Opa. Thank you.
prapë kemi përfunduar rrugëtimin ton, i cili zgjati për më tepër se 4 orë, një udhtim i mundimshëm, sigurisht më tepër për ne që e kishim për herë të parë. At Gabrieli zhvishet nga petku i alpinistit për të veshur atë të kishtarit. Lindi thirrja shpirtërore për të përprit. Por vetëm pëlqimi nuk kam mjaftu, se është dashur një rrugëtim gjatë me ba, një ecje drejt studimeve, fakultetit, shkolla. Shkollimit tim në filozofi dhe teologji kam kuptu se kjo është rruga ime. Familja juaj si reagoi? Familjet gjithmonë e presin me rezervë, sepse nana ime kishte një plan që une të krya shkollën, pastaj ajo kujdesi dhe mendonte që të më gjente një nuse, të kryoja familje që ajo të kishte një re ku do t'i shërben të pleqerin e saj, e sikur projektet familjare që janë, sidomos projektet e prindve. Por me vendimin tem, pastaj edhe ajo ishte dakord me vendimin tem. At Gabrieli është një prift shumë i përkushtuar në dashurin që ka për krijuesin, pavarësisht se në përditshmëri nuk i ngjan një kishtari. Madje edhe pasionin e tij për udhëtimet, ai e ka të lidhur fort me pjesën fetare. Aventurat e tij për këtë vit sapo ka nisur, por në shtator, ai do të marrë pjesë në peligrinazhin e Santiago de Compostela, që ka për qëllim të ecë 800 km brenda 30 ditëve.